shumë... Qeveria prezanton vetëm 9 ditë para zgjedhjeve detyrat, kompetencat dhe financat e 61 bashkive pas ndarjes së re territoriale. Por kryeministri Rama paralajmëron dhe një tjetër hap të qeverisë në drejtim të pushtetit lokal, atë të shkrirjes të prefekturave. Prefekturat në Shqipëri janë institucione të cilat faktikisht në rastin më të mirë nuk duhet jenë, në rastin më të keq duhet të ndryshojnë tërësisht formë dhe përmbajtje. Po kjo reform do të shkurtoj dhe rreth 5.000 vende pune. Ky është edhe një shembull i mirë për të reflektuar mbi një shkurtim të mëtejshëm të burimeve parazitare njerëzore. E më shumë se sa shtimi listës të papunëve për zyrtarët shqiptarë, më rëndësishme është buxheti që ushtohet bashkive nga pagat e shkurtimeve në administrat. Me më pak administrat, japim më shumë shërbime, po bëjmë fjalë për 6 miliard lekë të kursyera, gjitha këto para do t'i kthehen pop publikut, pushtetit lokal. Po ministri Cani gjithashtu tha se është gati dhe buxheti për bashkitë e reja dhe në të janë parashikuar dhe vënia në zbatim e premtimeve elektorale të kandidatëve. Është i garantuar buxheti për pjesën e mbetur të vitit 2015. 20 milion dollar ide, mendime, projekte, vizione të kandidatëve janë pjesë e buxhetit. Funksionimi i ri bashkive do të orientohet me udhëzuesit e përgatitur posaçërisht, të cilët do të jenë në zyrat e krerëve të bashkive të ardhshme, ditën që ata do të nisin punën.